Leksion 2. Modelet e të dhënave. Objektivat e këtij leksioni janë që të kuptojmë modelet e të dhënave dhe rëndësinë e tyre, elementet përbërës të një modeli të dhënash, rregullat e biznesit dhe si ndikojnë ato në projektimin e bazës së të dhënave, llojet kryesore të modeleve të dhënave dhe si mund të klasifikohen modelet e të dhënave bazuar në nivelin e abstraksionit. Para se të implementojmë një bazë të dhënash në programet e DBMS-ve, është e rëndësishme që ta projektojmë siç duhet atë. Është detyra e projektuesve që pasi të njohin të dhënat dhe kompaninë, të projektojnë bazën e të dhënave më të përshtatshme për të. Për të projektuar një bazë të dhënash, hapi i parë që ndiqet është modelimi i të dhënave. Modelet krijojnë një urlitse midis objekteve nga bota reale dhe bazave të dhënave. Me përkufizim, një model i të dhënave është një përfaqësim relativisht i thjeshtë, zakonisht grafik, i strukturave më komplekse të dhënave nga bota reale. Modeli i të dhënave tregon një paraqitje se si të dhënat do të ruhen në bazën e dhënave. Modeli të dhënave na nevojitet që të ndërtojmë edhe bazën e dhënave në një kompjuter nëpërmjet një DBMS-je. Ndërtimi i modelit të dhënave është proces që përsëritet dhe është i vazhdueshëm, sepse në çdo moment mund të shtohen, fshihen apo rikonceptohen elementet të tij. Projektuesit, programuesit dhe përdoruesit e bazës së të dhënave kanë pikpamje të ndryshme mbi të dhënat. Dhe modeli të dhënave ndihmon dhe qartëson komunikimin midis tyre. Projektuesit e databazës duhet të kuptojnë plotësisht llojet e të dhënave që ndodhen në organizat, si përdoren dhe proceset e biznesit që zhvillohen në të. Programuesit marrin kërkesa nga projektuesit për të ndërtuar programet aplikative. Përdoruesit janë punonjësit e kompanisë që nuk kanë njohuri mbi bazën e të dhënave, por që kanë nevojë për të në mënyrë që të kryejnë detyrat në një kohë të shpejtë. Duke e njohur që të tre modelin e të dhënave, atëherë të gjitha këmbështrimet e tyre janë pasqyruar në një pamje të vetme dhe secili mund të kryejë detyrat e veta në mënyrë efektive. Në këtë kurs, modeli të dhënave që do studiojmë është modeli relacional dhe modeli entity relationship. Pasi e përfundojmë modelin e të dhënave, pra pasi e kemi zgjedhur dhe e kemi ndërtuar atë, ai duhet të përmbajë këto elemente: një përshkrim të strukturës së të dhënave, një grup rregullash të detyrueshme që sigurojnë integritetin e të dhënave dhe një metodologji për përpunimin e të dhënave. Komponentet e një modeli të dhënash janë entitetet, atributet, marrëdhëniet dhe kufizimet. Le të shikojmë kuptimin e secilës prej tyre. Një entitet është çdo objekt për të cilin mblidhen dhe ruhen të dhëna në një kompani. Për shembull, për objektet klient, faturë, produkt, punëtor, gjenerohen të dhëna në një kompani. Sa herë që një punëtor i ri shtohet, na mblidhen të dhëna për të, si për shembull, emri, mbiemri, vendlindja, profesioni e të tjerë. Gjithmonë duhet të krijojmë entitete që na pajisin me të dhëna në kohë. Entitetet mund të jenë objekte fizike, si që ishin për shembull klient, produkte apo punëtor, por mund të jenë dhe abstrakte, për shembull shërbimi i dhënjes së një kredie në një bankë. Çdo entitet shoqërohet nga atributet. Një atribut përshkruan karakteristikat e një entiteti. Për shembull, përshkrimi, çmimi, sasia e një produkti janë shembuj atributesh. Marrëdhëniet përshkruajnë lidhjet që krijohen midis entiteteve. Në bazat e të dhënave krijohen tre lloje marrëdhënies: një me shumë, shumë me shumë dhe një me një. Simbolet përkatëse që përdoren për të ilustruar çdo marrëdhënie i keni të shprehura në kllapa. Nëse A dhe B do t'i konsideronim entitete, atëherë figurat do t'na ndihmojnë për t'i kuptuar pak më qartë marrëdhëniet.
Figura sipër në të majtë tregon një shembull për marrëdhënien 1 me 1. Një element nga A lidhet me vetëm një element nga B, dhe një element nga B lidhet me vetëm një element nga A. Figura sipër në të djathtë tregon një marrëdhënie 1 me shumë, ku një element nga A lidhet me më shumë se sa një element nga B, dhe një element nga B lidhet me vetëm një element nga A. Figura poshtë tregon një marrëdhënie shumë me shumë. Një element nga A lidhet me më shumë se një element nga B, dhe një element nga B lidhet me më shumë se sa një element nga A. Kur të mësoni modelin relacional, do ta keni pak, akoma pak më të qartë se si mund të evidentoni të treja llojet e marrëdhënieve. Duke filluar nga leksioni i tretë, do të mësoni më shumë mbi modelin relacional. Kufizimet janë detyrime që vendosen mbi të dhënat. Mbi atributet e një entiteti mund të vendosim kufizime si për shembull: nota e një studenti është midis notës 4 dhe 10. Notat më të vogla se 4 dhe më të mëdha se 10 nuk janë të vlefshme dhe do të cënonin integritetin e të dhënave. Një rregull biznesi është një politikë, procedurë ose parim brenda një organizate i përshkruar në mënyrë të shkurtër, të saktë dhe të qartë. Rregullat e biznesit janë të rëndësishme sepse nëpërmjet tyre kemi kuptuar se çfarë veprime shkryhen në kompani, si funksionojnë politikat e saj dhe kemi marrë feedback nga të gjithë kategoritë e punëtorëve se si do t'i ndihmonte baza e të dhënave në punën e tyre. Gjithashtu, rregullat e biznesit pra na ndihmojnë për të zgjedhur dhe ndërtuar modelin e përshtatshëm të të dhënave. Rregullat e biznesit rrjedhin nga përshkrime të detajuara të operacioneve që kryen në një organizatë. Kjo do të thotë se të njohim se si funksionojnë veprime si shitja produkteve, pagesat financiare, reklamimi i produkteve të tjerë, na ndihmon për të shkruajtur rregullat e biznesit. Rregullat e biznesit duhet të jenë të përditësuara. Kjo do të thotë se nëse ndodhin ndryshime në transaksione apo veprime në një kompani, duhet të njoftohemi për këto ndryshime në mënyrë që të bëjmë ndryshimet e duhura të rregullat e biznesit dhe sidomos në databazë. Rregullat e biznesit i përdorim dhe për të përcaktuar entitetet, atributet, marrëdhëniet dhe kufizimet. Pak më vonë do të kuptojmë se si të dallojmë këto komponente tek një rregull biznesi. Burime nga ku mund të marrim informacione për rregullat e biznesit janë menaxherët e kompanisë, të cilët kanë njohuri mbi të gjithë kompaninë, hartuesit e politikave, menaxherët e departamenteve brenda kompanisë, dokumentat e shkruara, apo dhe intervistat me përdoruesit, të cilat shërbejnë për të marrë një feedback mbi detyrat që ata kryejnë dhe të dhënat që përdorin. Shembuj rregullash biznesi janë: një konsumator mund të gjenerojë shumë fatura, një faturë mund të gjenerohet nga vetëm një konsumator, një kurs nuk mund të zhvillohet për më pak se 10 studentë. Fjalia e fundit që unë lexova, pra që një kurs nuk mund të zhvillohet për më pak se 10 student, tregon një shembull të një kufizimi, e cila nënkupton që kursi nuk mund të hapet në qoftë se nuk ka të paktën 10 student të regjistruar. Tani do të shikojmë se si mund të dallojmë entitetet dhe marrëdhëniet nga rregullat e biznesit. Do të kemi parasysh që një emër në një rregull biznesi do të përkthehet në një entitet në një model të dhënash, kurse një folje që shoqëron emrin do të përkthehet në një marrëdhënie midis entiteteve. Shqyrtojmë rregullën e biznesit: një klient mund të gjenerojë shumë fatura. Ai përmban dy emra, klient dhe faturë, dhe një folje gjeneroj që shoqëron emrat. Klient dhe faturë janë objekte interesi për mjedisin e biznesit dhe një kompani ka të dhëna për to. Marrëdhënia që krijohet midis klientit dhe faturës është gjeneroj.
Për të identifikuar llojin e duhur të marrëdhënieve midis dy entiteteve, duhet të bëjmë dy pyetje. Sa elemente nga entiteti B janë të lidhura me një element nga entiteti A? Dhe sa elemente nga entiteti A janë të lidhura me një element nga entiteti B? Marrim një shembull për të dalluar çfarë marrëdhënie mund të kenë entitetet kurs dhe student. Në sa kurse mund të regjistrohet një student? Në shumë kurse. Sa student mund të regjistrohen në një kurs? Shumë student. Prandaj, mund të themi se student dhe kurs kanë marrëdhënie shumë e shumë. Rregulla e biznesit formulohet: një student regjistrohet në shumë kurse dhe në një kurs regjistrohen shumë student. Pra, si që thamë, kjo rregull biznesi ka dy entitete, student dhe kurs, kurse folja regjistroj është ajo që tregon ngjarjen që i lidh këto dy entitete. Të dyja fjalit që unë lexova janë të nevojshme për të identifikuar marrëdhënien. Pra, kjo do të thotë që vetëm rregulla e biznesit një student regjistrohet në shumë kurse, nuk vërteton që studenti dhe kursi kanë marrëdhënien shumë e shumë. Shikojmë tani çfarë marrëdhënie kanë entitetet shtëpi botuese dhe libër, ku folja që i lidh është botoi. Sa libra boton një shtëpi botuese? Shumë libra. Në sa shtëpi botuese botohet një libër? Vetëm në një shtëpi botuese. Pra, marrëdhënia midis shtëpi botuese dhe libër është një me shumë. Dhe rregulla e biznesit shkruhet: një shtëpi botuese boton shumë libra dhe një libër botohet nga një shtëpi botuese. Ndërkohë, entitetet punëtore dhe dyqan kanë një marrëdhënie 1-1 për foljen drejtori. Le ta kontrollojmë. Një punëtor, sa dyqane drejton? Vetëm një. Një dyqan, nga sa punëtor drejtohet? Vetëm një. Rregulla e biznesit do të shkruaj: një punëtor drejton vetëm një dyqan dhe një dyqan drejtohet nga vetëm një punëtor. Duhet të keni parasysh që çdo rregull biznesi fillon me fjalën një ose çdo dhe nuk duhet ta filloni me fjalën shumë. Kur krijojmë modelet e të dhënave, duhet të zbatojmë disa rregulla emërtimesh për entitetet dhe atributet, me qëllimin që të kemi emërtime të unifikuara dhe që janë të kuptueshme nga të gjithë pjesëmarrësit. Disa rregulla që sugjerohen janë: emrat e entiteteve dhe atributeve duhet të jenë përshkrues të objekteve në mjedisin e biznesit. Duhet të përdoret normalisht një terminologji e njohur nga të gjithë përdoruesit. Duhet të ketë një lidhje midis emrit të një atributit me emrin e entitetit në cilin ai ndodhet. Për shembull, nëse kemi entitetin student dhe duam të ruajmë emrin e një studenti, do të këshillohej që emri i studentit të ruaj me emërtimi student emër dhe jo thjesht vetëm emër. Entitetet duhet të shkruhen me gërma të mëdha në njëjës dhe në trajt të pasqyer. Për shembull, entiteti duhet të ruhet, pra dhe të përdoret me fjalën student dhe jo studentët. Evolucioni i modelit të të dhënave. Tabela tregon një përmbledhje se si kanë evoluar modelet kryesore të ruajtjes së të dhënave në periudha të ndryshme kohore. Ne do të përshkruajmë secilin prej këtyre modeleve duke u ndalur më shumë tek modeli relacional dhe entity relationship. Modeli hierarkik u zhvillua rreth viteve 1960 për të menaxhuar rritjen e sasisë së madhe të të dhënave. Struktura e tij e ruajtjes së të dhënave është organizuar si një pemë me kokë poshtë. Tabelat e këtij modeli kanë një lidhje prind-fëmijë. Çdo tabelë fëmijë lidhet me vetëm një tabelë prind, kurse çdo tabelë prind lidhet me më shumë tabela fëmijë. Tabelat fëmijë janë plotësisht të varura nga tabelat prind. Prandaj një tabelë fëmijë nuk mund të ekzistojë nëse nuk do të ekzistonte dhe tabela print e tij. Nga këto që tham, kuptohet se modeli hierarkik ndërton marrëdhëniet një me shumë midis tabelave print dhe fëmijë.
Figura tregon një shembull të modelit hierarkik. Çdo detyrë është pjesë e një projekti, projekti drejtohet nga një menaxher, menaxheri është pjesë e një sektori, sektori është pjesë e një kompanie. Për shembull, kemi një marrëdhënie një me shumë midis kompanisë dhe departamenteve, sepse një kompani ka shumë departamente. Një disavantazh i modeleve hierarkike është që për të kërkuar për të dhëna, duhet të nisim kërkimin nga një arrënjë. Për shembull, nuk mund të kërkojmë për një punëtor pa gjetur më parë kompaninë, departamentin dhe menaxherin e atij punojësi, në mënyrë që më pas të gjejmë të dhëna personale, po themi, për punëtorin. Modeli rjet u zhvillua si një përmirësim i modelit hierarkik. Në ndryshim nga modeli hierarkik, tabelat fëmijë mund të kenë më shumë se një tabel print, pra mund të lidhen me më shumë se sa një print. Kjo tregon se në këtë model mund të krijohen marrëdhënie shumë e shumë midis tabelave. Koncepte si skema, nëntë skema, gjuhët për menaxhimin e të dhënave dhe gjuhët e përcaktimit të dhënave filluan që të përdoreshin në këtë model, të cilat më vonë përdoren dhe në modelin relacional. Skema tregon strukturën e plotë një baze të dhënash si shikohet nga administratori i të dhënave. Nëntë skema shfaq vetëm një pjesë nga skema, dhe konkretisht atë pjesë të tabelave që lejohet që të shikohen nga programet e aplikuara. Gjuhët e menaxhimit të dhënave përfshin elemente për të menaxhuar dhe përpunuar të dhënat, kurse gjuhët e përcaktimit të dhënave përmbajnë elemente për të krijuar strukturën e bazës së të dhënave. Figura tregon një shembull të një modeli rjet. Për shembull, shikoni se menaxherët janë pjesë edhe të një departamenti, por edhe të kompanisë. Pra është marrë parasysh se departamentet drejtohen nga menaxherët, por edhe që ka një kompani drejtohet nga një menaxher i përgjithshëm, për shembull CEO. Një element i ri në këtë figurë është tabela assignment ose detyrë. Ajo ndihmon për të krijuar lidhjen shumë e shumë midis punëtor dhe detyrë. Një punëtor i caktohen shumë detyra dhe një detyrë kryhet nga shumë punëtor. Ajo vërteton se si kryhet një lidhje midis dy entiteteve që janë në marrëdhënie shumë e shumë. Modelet hierarkike dhe rjet u zëvendësuan më vonë nga modeli relacional i të dhënave. Modeli relacional u prezantua rreth viteve 1970 nga Edgar Codd. Në modelin relacional të dhënat organizohen në struktura të quajtura tabela. Tabelat janë dy-dimensionale dhe përbëhen nga rreshtat dhe nga shtyllat. Për shtyllat e një tabele relacionale përdoret emërtimi atribut. Në leksionin e tretë do të mësoni më me detaje si ndërtohet një tabelë relacionale dhe kushtet që duhet të përmbush. Modeli relacional i të dhënave zbatohet nëpërmjet një sistemi relacional të menaxhimit të një baze të dhënave. RDBMS-ët kanë të njëjtat funksione si DBMS-ët që keni mësuar në leksionin e parë, përse të dhënat ruhen sipas modelit relacional. Përparësia më e rëndësishme që kanë RDBMS-ët është aftësia e tyre për të fshehur kompleksitetin e modelit relacional nga përdoruesi. Kjo nënkupton që RDBMS-ja menaxhon të gjitha detajet fizike, pra mënyrën se si të dhënat ruhen në pajisjet fizike, por përdoruesi e shikon bazën e të dhënave relacionale si një koleksion tabelash në cilat do të ruhen të dhënat. Përdoruesit mund të manipulojnë dhe të kërkojnë të dhënat në një mënyrë intuitive dhe logjike duke përdorur gjuhën SQL që do flasim këtu dhe në leksionet e ardhshme. Në figurë tregohen dy tabela, agent dhe klient. Tabela agent ka 3 rreshta dhe 6 atribute, kurse tabela klient ka 10 rreshta dhe 10 atribute.
Atributet e tabelës agent janë agent kod, mbi emri, emri, inicialet e emrit të dytë, kodi postar dhe numri i telefonit. Atributet e tabelës klient janë kodi klientit, mbi emri, emri, inicialet e emrit të dytë, kodi postar, numri i telefonit, tipi policës së sigurimit, sësia e siguracionit, data e nënshkrimit dhe kolona agent kod. Si që vini re, të dyja tabelat lidhen me njëra tjetrën në përmjet një atributi të përbashkët. Lidhja e përbashkët midis dy tabelave, klient dhe agent, mundëson që të shoqëroni klientin me agentin përkatës, edhe pse të dhënat e klientëve janë të ruajtura në një tabelë, dhe të dhënat e agentëve janë të ruajtura në një tabelë tjetër. Në rastin tonë, po e përsërisim që tabela klient lidhet me tabelën agent nëpërmjet atributit agent kod. Bini re, vlerat që do të marri agent kod në tabelën agent, ato janë 501, 502, 503, kurse agent kod në tabelën klient përmban vetëm vlerat 501, 502, 503, por janë të përsëritura. Agent kod është një kolon që quhet cilës primar në tabelën agent dhe cilës i jashtëm në tabelën klient. Më shumë për to, do të mësoni tek leksioni i tretë. Shikot një shembull. Agenti me kodin 501 i shërben klientve me kodet 10.011, 10.014 dhe 10.018, pra shumë klientve. Ndërsa, çdo klient nga tabela klient shërbehet nga vetëm një agent. Ilustron atributi i fundit në tabelën klient. Nga rregulla e biznesit që shkruajtëm, dallojmë që marrëdhënia midis agent dhe klient është një me shumë. Supozojmë se ju kërkohet ky informacion. Gjeni mbiemrin e agentit që i shërben klientit Brown. Klientin me mbiemrin Brown e gjem tek shtylla e dytë, rreshti 7. Kërkojmë në tabelën klient kodin agentit që i shërben këtij klienti, ai është 502. Kërkojmë të tabela agent mbi emrin e agentit me kodin 502, ai është Han. Ndryshe, kjo pyetje zgjidhet duke shkruajtur kodin në SQL, që do t'i mësoni në kapitullin e 6. Edhe pse tabelat janë të pavarura nga njëra tjetra, mund të lexojmë të dhënat midis tyre. Pra kjo është një veçori e rëndësishme që kanë modelit relacionale. Figura në të djathtë tregon një diagram relacionale që është ndërtuar në Microsoft Access. Ajo paraqet dy tabela, agent dhe klient, që lidhen në një marrëdhënie një me shumë nëpërmjet kolonës agent kod. Për secilën tabelë ilustrohen atributet përkatëse. Aksesi përdor simbolin infinit për të treguar anën shumë. Në këtë shembull, klient përfaqëson anën shumë të lidhjes sepse një agent mund të shërbejë shumë klientëve, kurse agenti përfaqëson anën 1 sepse çdo klient shërbehet nga vetëm një agent. Modeli relacional ka pavarësi strukturore dhe pavarësi nga të dhënat. Kjo ndodh sepse tabela është një strukturë logjike e pavarur nga programet e aplikuara. Një arsye tjetër për rritjen e përdorimit të modelit relacional të të dhënave është gjuha me query SQL, e cila lejon përdoruesin që të specifikojë se çfarë duhet të bëjë, pa specifikuar se si ajo duhet të bëhet. Më shumë për gjuhën SQL do të mësojmë tek kapitulli 6. Çdo program i bazës së të dhënave relacionale që bazohet në SQL përfshin tre pjesë. Ndërfaqen e përdoruesit, janë të gjitha programet aplikative që i lejojnë përdoruesit të bashkëveprojë me bazën e të dhënave, një grup tabelash të ruajtura në bazën e të dhënave. Siç e përmendëm te modeli relacional, të gjitha të dhënat janë perceptuar që të ruhen në tabela. Tabelat thjesht i prezantojnë të dhënat te përdoruesit në një mënyrë të lehtë për të kuptuar. Dhe, siç e tham, tabelat janë të pavarura.
Motori SQL ekziston të gjitha pyetjet apo kërkesat që ne kemi për të dhënat që ndodhen në një database. Motori SQL është pjesë e programeve DBMS. Përdoruesi do ta përdori gjuhën SQL për të krijuar strukturat të tabelave, për të aksesuar të dhënat dhe për të mirëmbajtur tabelat. Peter Chen prezantoi modelin e të dhënave Entity Relationship rreth vitit 1976. Ky model plotësoi konceptet e modelit relacional të të dhënave që ishte prezantuar deri në atë kohë dhe ka ndryshime shumë të vogla me modelin relacional, kryesisht në emërtime. Modeli relacionali të dhënave dhe modeli Entity Relationship u kombinuan për të ofruar bazat për projektimin e bazave të të dhënave të mira strukturuara. Në modelin e R, struktura ku do ruhen të dhënat është entiteti, ku një grup entiteti është sinonim me tabelën në modelin relacional. Çdo rresht i një tabele relacionale quhet rast apo dukuri entitet në modelin e R. Modelet e R pasqyrohen grafikisht nga diagramat e RD duke përdorur disa simbolika që janë chain apo crossfoot. Këto paraqitje vizuale nëpërmjet diagramave e RD ndihmojnë që modeli të jetë më i kuptueshëm nga të gjithë përdoruesit, por edhe të implementohet më lehtë në RDBMS. Edhe në modelin e R, ashtu si në modelin relacional, marrëdhëniet përshkruajnë lidhjet që krijohen midis entiteteve. Po e përsërisim dhe njëherë që kemi thënë që janë tre lloje marrëdhënies midis të dhënave, një me shumë, shumë me shumë dhe një me një. Dhe modeli e R përdor termin lidhje për të treguar llojet e marrëdhënieve. Figura tregon tre llojet e marrëdhënieve duke përdorur dy simbolikat chain dhe crossfoot. Në anën e majt të figurës paraqitet simbolika chain, entitetet shkruan në një drejtëkëndësh, lidhjet janë shkruar në krah të çdo kutije entitet, siç janë për shembull 1m, mn ose 1-1. Marrëdhëniet përfaqësohen nga një romb i lidhur me entitetet me një vijë lidhëse. Emri i marrëdhënies shkruhet brenda rombit. Marrëdhënia midis piktor dhe piktur është një me shumë dhe folja që i lidh është pikturoj. Marrëdhënia midis student dhe kurs është shumë e shumë dhe folja që i lidh është frekuentoj. Marrëdhënia midis punëtor dhe dyqan është një me një dhe folja që i lidh është drejtoj. Në anën e djathtë të figurës paraqitet simbolika crossfoot, e cila e ka marrë emrin nga simboli që tregon anën shumë ose lidhjen shumë. Entitetet shkruhen përsëri në një drejtëkëndësh dhe tek hapësira poshtë emrit e entitetit shkruhen atributet, kurse lidhjet përfaqësohen nga disa simbole. Për shembull, ana 1 paraqitet me një segment të shkurtër, kurse ana shumë përfaqësohet nga tre degëzime. Në këtë shembull, emri i marrëdhënies është shkruar mbi vijën e marrëdhënies dhe gjithmonë ashtu shkruhet. Renditja e entiteteve ku ndërtohet një marrëdhënie nuk është e rëndësishme, vetëm mos harroni që marrëdhënia 1 me shumë lehtësohet gjithmonë nga ana 1 në anën shumë. Në këtë kurs të bazave të të dhënave, do të përdorim simbolikën crossfoot për të ndërtuar diagramat e RD, të cilat do të shpjegohen më qartë te kapitulli i 3. Modelet e të dhënave të orientuara në objekte filluan të përdoren që kur u prezantuan elementet e programimit të orientuar në objekte. Në këto modele, të dhënat dhe marrëdhëniet e tyre përfshihen në një strukturë të vetme të njohur si një objekt. Për ta krahasuar me modelin e R, një objekt paraqet vetëm një dukuri të një entiteti. Objektet që kanë karakteristikat të ngjashme grupohen në klasa,
klasa ndryshe është entiteti në modelin e R. Një klasë është një koleksion ose bashkësi objektesh, të ngjashme në strukturë, por edhe në sjellje, ose ndryshe metoda. Metoda e një klase përfaqëson një veprim në botën reale, si për shembull gjetja e një emri, ndryshimi i një emri apo printimi i një adrese. Me fjalë të tjera, metodat janë ekvivalente me procedurat në gjuhë tradicionale të programimit. Klasat janë të organizuara në një hierarki, për shembull, klasa klient dhe klasa punëtor ndajnë një klas print person. Trashëgimia tregon që një klas mund të trashëgojë atributet dhe metodat e një klase superiore. Për shembull, klasat klient dhe punëtor, nëse i krijojmë si nën klasa të klasës person, do të trashëgojnë të gjitha atributet dhe metodat nga klasa person. Modelet e të dhënave të orientuara në objekte janë përshkruar zakonisht duke përdorur diagramat e klasave të gjuhës unifikuar të modelimit, UML. UML është një gjuhë bazuar në konceptet e orientuara objekt që përshkruan një grup diagramash dhe simbolesh që mund të përdoren për të modeluar grafikisht një sistem. DBMS-të orientuara në objekte duhet të përdoren kur biznesi ka të dhëna komplekse, si për shembull të dhëna të pastrukturuara, audio, video, të dhëna nga rrjete sociale e të tjerë, dhe ku kërkohet një performancë e lartë. Shembuj programesh të modeleve të orientuara objekt janë Versant Object Database, Object Store e të tjerë. Le të shikojmë një problem të thjeshtë faturimi. Në këtë rast, faturat gjenerohen nga klientët, çdo faturë i referohet një ose më shumë rreshtave dhe çdo rresht përfaqëson një artikull të blerë nga klienti. Figura e më poshtme ilustron problemin sipas modeleve objekt, UML dhe ER. Në të majtë tregohet përfaqësimi i problemit të faturimit sipas modelit orientuar objekt. Përfaqësimi i objektit faturës përfshin të gjitha objektet e lidhura brenda të njëjtës kutie objekt. Vini re se lidhjet një dhe shumë tregojnë marrëdhënien e objekteve të lidhura me faturën. Për shembull, njëshi gjetur në objektin klient tregon se çdo faturë është e lidhur me vetëm një klient. M, ngjitur me objektin resht, tregon se çdo faturë mund të përmbajë shumë reshta. Në mes paraqitet diagrama e klasave UML. Për të njëjtin problem faturimi, ajo përdor tre klasa objekte të ndara, klient, faturë dhe resht, dhe dy marrëdhënie për të përfaqësuar këtë problem të thjeshtë faturimi. Vini re se marrëdhëniet janë përfaqësuar nga simbolet 1, 0, y dhe 1 me shumë dhe janë të emërtuara në të dyja anët për të përfaqësuar rolet e ndryshme që objektet luajnë në marrëdhënie. Klient dhe faturë kanë marrëdhënie 1 me shumë, faturë dhe resht kanë marrëdhënie 1 me shumë. Modeli R që paraqitet në të djathtë të figurës, një lloj si modeli UML, përdor tre entitete të ndara, klient, faturë dhe resht, dhe dy marrëdhënie për të përfaqësuar këtë problem faturimi. Ndryshimi me UML qëndron në simbolet që përdoren për të ilustruar marrëdhëniet. Nëse të dhënat janë komplekse, mund të përdoren dhe modeli zgjeruar relacional i të dhënave. Çfarë do të thotë kjo? Brenda strukturës së bazës së të dhënave relacionale, mund të shtojmë elemente nga modeli orientuar objekt, klasat, objektet apo trashëgimia, të cilat mbështeten nga skemat e bazës së të dhënave dhe gjuha me query. Gjithashtu, DBMS-t e orientuara objekte relacionale ofrojnë mbështetje dhe për të dhëna të pastrukturuara, siç janë dokumenta tekst, faqe interneti, email, ose të dhëna XML. DBMS-t hibride janë DBMS që ruajnë avantazhet e modelit relacional, por dhe në të njëjtën kohë sugjerojnë programuesit një pamje të orientuar objekt të të dhënave bazë.
Këto lloje të bazave të dhënave ruajnë karakteristikat e performancës së modelit relacional dhe mbështetjen e pasur semantike të modelit të orientuar objekt. Një shembull i DBMS-ve hibride pra ishin DBMS-t objekt relacionale që përmendëm pak më lart. Shërbimet e të dhënave SQL. Shumica e kompanive sot, të cilat nuk duan të shpenzojnë infrastrukturë fizike, kanë gjetur zgjidhje duke marrë shërbime në cloud. Këto shërbime i mundësojnë kompanive për të ruajtur të dhënat e tyre në baza të dhënash, pa shpenzuar në pajisje të shtrenjta, programe dhe shpenzime personeli, duke marrë dhe shërbime si backup, recovery e të tjerë. Slajdet në vazhdim tregojnë një përmbledhje të modeleve të dhënave që përmendëm deri më tani, së bashku me një listë avantazhesh dhe disavantazhesh që duhet t'i lexoni. Kjo tabelë përshkruan në mënyrë të përmbledhur se si përfaqësohen elementet bazë të një modeli të dhënash në të gjitha modelet që shpjeguan deri më tani, nga modeli me skedar deri në modelin e orientuar objekt. Vini re, dallimet midis modelit relacional dhe ER në emërtime, pavarësisht se shpesh do t'i përdorim si sinonime të njëra tjetrës. Shkalla e abstraksionit të dhënave. Për ta bërë më të thjeshtë dizenjimin e bazave të dhënave, mund të fshehim detaje të panevojshme për përdoruesit. Duke përdorur këtë qasje, një bazë të dhënash ndahet sipas katër modeleve: modeli i jashtëm, modeli konceptual, modeli i brendshëm dhe modeli fizik. Për këto modele, do shqyrtojmë dy koncepte. Së pari, pavarësia nga programet ose nga DBMS, që do të thotë se modeli mund të ndërtohet pavarësisht nga programi DBMS që përdoret për zbatimin e tij. Dhe së dyti, do shikojmë pavarësinë nga pajisjet fizike ose hardware, që do të thotë se modeli mund të ndërtohet pavarësisht nga pajisjet fizike që përdoren në zbatimin e tij. Modeli i jashtëm paraqet këmbështrimin e përdoruesit mbi mjedisin e të dhënave që ai përdor. Modeli i jashtëm e paraqet bazën e të dhënave të shprehur grafikisht. Ne do të përdorim modelin relacional apo entity relationship për të paraqitur grafikisht bazën e të dhënave. Prandaj, modelin e jashtëm do t'a paraqesim nëpërmjet një diagrame entity relationship dhe skema e ndërtuar do të quhet skema e jashtme. Figura paraqet dy skema të jashtme për dy ngjarje të universitetit: regjistrimi i studentëve dhe caktimi i klasës. Përdoruesit në një universitet, për shembull, sekretaria, kanë përshkruar se si zbatohen këto dy ngjarje në realitet. Skema e jashtme duhet të përfshi subjektet përkatëse, marrëdhëniet, proceset dhe kufizimet e vendosura. Në ngjarjen regjistrimi i studentëve, entitetet që përfshihen janë student, kurs dhe klas. Në ngjarjen e dytë, caktimi i klasës, entitetet janë kurs, klas, pedagog dhe dhomë. Edhe pse kemi dy skema të ndryshme, mund të ndodhë që të përdoren entitetet të përbashkëta midis tyre. Në rastin ton janë klas dhe kurs. Le të shikojmë kush janë marrëdhëniet midis entiteteve. Një pedagog mund të mësojë në shumë klasa dhe çdo klas mësohet nga vetëm një pedagog. Pra, ka një marrëdhënie një me shumë midis pedagog dhe klas. Në një klas mund të regjistrohen shumë student dhe çdo student mund të regjistrohet në shumë klasa, duke krijuar kështu një marrëdhënie shumë e shumë midis klas dhe student. Marrëdhënia shumë e shumë nuk krijohet grafikisht duke i lidhur drejt për drejt entitetet, por ndërtojmë një entitet të ndërmjetëm, regjistrim, dhe entitetet klas dhe student lidhen me entitetin regjistrim në marrëdhënie një me shumë. Marrëdhënia shumë e shumë do t'ju shpjegohet më me detaje në leksionin e tretë. Çdo kurs mund të gjenerojë shumë klasa, por çdo klas i referohet një kursi të vetëm. Kurs dhe klas kanë marrëdhënie një me shumë. Për shembull, mund të ketë disa klasa ose seksione, siç i njohim, të një kursi të bazës së të dhënave.
Së fundmi, një klas përdor një vëmë, por një vëmë mund të përdoret në shumë klasa. Ka një marrëdhënie një me shumë, një disë vëmë dhe klasë. Entiteti vëmë mund të jetë për shembull një laborator ose një auditor. Fjalit, një student mund të regjistrohet deri në 6 klasa, një klasë ka maksimumi 35 student, një pedagog drejton deri në 3 klasa, tregojnë shembull kufizimesh. Kur themi një student mund të regjistrohet deri në 6 klasa, kemi thënë se një student mund të regjistrohet në shumë klasa, sepse në bazat e të dhënave, një lidhje më shumë se një konsiderohet shumë. Modeli i jashtëm ka pavarësi nga pajisjet dhe nga DBMS, sepse ndërtimi i skemave të jashtme bëhet pa përdorur një DBMS dhe nuk na nevojiten pajisjet fizike për të ndërtuar modelin. Modeli konceptual bashkon të gjitha modelet e jashtme për të krijuar një skem të plot për të gjithë bazën e të dhënave. Kjo skem që do ndërtojmë quhet skem konceptuale. Figura tregon një skem konceptuale për universitetin, ku janë bashkuar dy skemat e jashtme që ne kishim. Entitetet klasë dhe kurs duhet të paraqiten vetëm një herë. Marrëdhëniet midis entiteteve ngelen një lloj si tek modeli i jashtëm, pra student klas ka marrëdhënie shumë më shumë, pedagog klas një më shumë, dhom klas një më shumë, kurs klas një më shumë. Modeli i jashtëm përsëri është i pavarur nga pajisjet dhe nga DBMS, sepse programet DBMS dhe pajisjet fizike nuk ndikojnë në projektimin e bazës së të dhënave në nivel konceptual. Modeli i brendshëm është ndërtimi i kodit sipas DBMS-së së përzgjedhur për të ndërtuar bazën e të dhënave të projektuar në skemën e modelit konceptual. Skema e brendshme përshkruan një përfaqësim të veçantë të një modeli të brendshëm. Në ERD në të majtë paraqiten 4 entitetet: pedagog, klas, kurs dhe dhomë dhe marrëdhëniet midis tyre. Skemat e brendshme janë kodet SQL në të djathtë të figurës. Ato tregojnë komandën SQL create table, e cila krijon tabelat e diagramës që ndodhet në të majtë. Kodet SQL shërbejnë vetëm për të ilustruar modelin e brendshëm dhe duhet i konsideroni vetëm si shembuj sepse nuk janë të plota. Komandat SQL do t'i mësojmë në leksionin e 6 të këtij kursi. Ndërtimi i modelit të brendshëm ndikohet nga DBMS-t që do të përzgjedhim, pasi DBMS-t kanë ndryshime me njëra tjetrën në kodet SQL. Prandaj modeli i brendshëm ka varësi ndaj programeve. Modeli i brendshëm mbetet i pavarur nga pajisjet hardware sepse ai nuk ndikohet nga zgjedhja e kompjuterit në të cilin programi DBMS është instaluar. Kur mund të ndryshojmë modelin e brendshëm pa ndikuar modelin konceptual, atëherë është arritur një pavarësi logjike. Për shembull, shtimi apo fshirja e një atributi mund të kryhet pa ndryshuar modelin konceptual. Modeli fizik përshkruan mënyrën se si të dhënat ruhen në mediat e magazinimit. Modeli nënkupton zbatimin e kodeve SQL të skemës së brendshme në pajisjet fizike, për shembull në server. Në këtë model duhet të përcaktohen pajisjet fizike ruajtëse të të dhënave, por edhe metodat e aksesimit që kërkohen për të arritur të dhënat brenda këtyre pajisjeve. Modeli fizik ka varësi nga DBMS, sepse DBMS-t kanë mënyrat e veta për të ruajtur dhe aksesuar të dhënat. Ndërkohë, modeli fizik ka varësi dhe nga hardware, sepse zbatimi i modelit fizik ndryshon në pajisje fizike të ndryshme ose në infrastruktura të ndryshme që mund të krijojnë kompanitë. Kur modeli i brendshëm nuk ndryshon, si pasojë ndryshimeve që ndodhin në modelin fizik, kemi pavarësi fizike. Për shembull, kur zëvendësohet një pajisje magazinimi,
ajo nuk duhet të ndikoj tek modeli i brëndshëm. Figura tregon një përmbledhje të modeleve të përmendura deri më tani, duke i krahasuar sipas shkallës së abstraksionit, fokusit dhe pavarësisë nga pajisjet dhe programet. Faleminderit.